Në kujna vazhdimisht me kritiku bashkimin evropian e Amerikën, e Hungarinë, e kondush tjetër, kur na, për shemull, para 2 mujsh, ose ma pak se 2 mujnë, zjerim të lashe vetit me dinar, pa e po zidhjen. Në regullë është nëse e ki, e din s'ka përdo me bo, e din ku përdo me dollë. Edhe ki fusin me ekzekutu, bëne. Mirë, po këshyre për ju kujtojtë gjithve këto, atë ditë kur ka ndodhë dinari, ka thonë, s'ka shans me shku kjo në Brukselë. Kjo është qashtë e mrash me Kosovës, veprim sovrani Kosovës, që ku përfundej. Shkon prapë në Brukselë, prapë dush me i sërbis, me morë këtë ose atë vendim. Në mund nuk mund të vazhdimisht me akuzu ndërmjetëse nëse palin e tretë për dopsit ose pa aftësit e tua, qoftë dhe një problem me zhjithë në Kosovë. Prejtet të njëftim, avderit e tabela, derit, zdoher dram, që tash e kemi problemin me ata 4 kretorë komunës, shka tash? Tash me votat sërve lokale aty, shkarkuhën, bojnë zhjetet, fitojnë prap radikalt sërba tje, i marim prap pozitat aty, dhe shka ki boti? Përveç që ki hongër, kushtimisht, po flasë figurativisht, dajak prej përëndimit. Do më nuk është zhjidhje, gjithmonë me po fojnë të partia ndërkomtare të BE-ja, të Amerika për pavësit e tua. Pak pohim që të retoriken, nuk po du me thonë tyk diçka, po po thëmë kështu, pohim pak retoriken që ka përdur Beogradi gjithë. Që gjithë më përëndimi është anti-sërb, anti-sërbi, nejme nuk përnalem përëndimi me mizidhë qashtjet në Kosovë, se e këshëm zidhë vetë, dhe kështu më radhë, dhe kështu më radhë. Prandaj, qatë kuptim, me ndova mës me tragu sëtë, kështu, po, së po mujë se pra për Greqia nej. Tash, Escobari ka folash, për përthut, edhe jo diplomatik, në regull, sepse, po e marrë deklaratën e von Kramën. Von Kramën ka qenë një deputete e us, e cila ka qenë përkrasja ma e modhe Albin Kurtit, personalisht, e Albin Kurtit, e rrëdhëmisht edhe vëvës. Sëtë ajo delë thëtë, që vetë vendosja dhe kryministri, qëllimisht me vetë dje bojnë politika që janë damë të qytetarëve të Kosovës, sepse e dinë që ka duhet me bojnë, nuk e bojnë. Kështu deklaruaj e sëtë kushtimisht, po thomë, nuk këtë citatit drejtë për drejtë. Pra ndaj, yllë ti ki deklaratat ashpra prej BE-së, ki deklaratat ashpra prej Shtetet Bashkuat Amerikës, prej fqinëve këtu rëndë gjithve, do më thonë Shqipëri, Macedoni, fqi Dashamirës për flasë. Nuk është e mundë nëse kretë buët ashtë dishysh keq edhe pa dishme, veç Albin Kurti për dënë, edhe tjërë të përkuptojnë. Qeverisë së Kosovës i mungon vullneti politik dhe përparem në integrimit evropianet vendit. Kabineti ka aplikuar për antarësim në këshillin Evropës dhe në BE, për hapat e nevojshëm për përparim në këto aplikacione nuk jam bërë. Të gjithë pajtohen se ka nevoj për përfundim të sukseshëm të dialogut për normalizim të marrëdhënieve Beograd-Prishtinë. Do të ishte shumë e lehtë për të gjithë nëse Kosova të të thoshte se i ka përmbushur të gjitha kërkesat dhe i plotëson të gjitha kriteret. Atëherë BE-ja dhe partnerët ndërkombëtar do të ushtrojnë presion të madh ndaj Serbisë për të përmbushur pjesën e saj. Megjithatë, Kosova nuk po e bën këtë. Gjë që e bën jashtëzakonisht të lehtë për presidentin serb Aleksandar Vučić, të thotë se nuk ka kuptim që ai të investojë kapital politik nëse nuk ka interes për përparim nga ana e Kosovës, ka thënë Viola von Kramën. Për afërsisht tash, na knej e kemi një problem, që Escobari, von Kramën e tjerë, djënë kanalion pa punë. Se të ashtaj kanë morë atë pjesë që kemi thonë na që 2-3 vjetë këtu që problemi është të qeveria e Kosovës. Jo në relacion me Serbinë. Na Serbinë do të me abstrahu, Serbinë e kemë armikë, pikë, s'kemë që ka diskutojmë.